Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, ekonomia globale do të kurret me 3% këtë vit, ndërkohë që ekonomitë ndryshme anë mbrëmje botës po shkojnë drejt një ngadalësimi gradual i cili kujton kohët e depresionit të viteve 30 të shekullit të kaluar. Në deklaratën e Fondit Monetar Ndërkombëtar shtohet gjithashtu se një situatë e zgjatur mund të ndikojë dhe të vëjë në test aftësitë e qeverive dhe bankave qendrore të kontrollojnë këto kriza. Ne do të diskutojmë më gjithësisht për ekonominë tërësi, por dhe për biznesin e vogël në vend. Do të jemi në një linjë të drejtë për drejtë me zotin Arçile Gorea, i cili është ish kryebashkiak i qytetit Durrësit, gjithashtu dhe ekspert ekonomie. Përshëndetje zoti Gorea. Përshëndetje. Kënaqësi që u kemi në emisionin e mëngjesit. Në fakt, një situatë e pazakonte e cila do të ketë ndikime tek ekonomia në tërësi. Si e shikoni këtë situatë? A do ta ndryshojë kjo, le të themi, mënyrën se si kemi bërë biznes deri dje? Situata me të vërtetë është e jashtëzakonshme. Njerëzimi ka kohë që nuk përballet me situata të tilla kaq ekstreme. Është në fjalë jo vetëm shëndeti fizik ose biologjik i njerëzve, po është në fjalë paralelisht dhe shëndeti mendor, por dhe pasojë që do të jetë shëndeti ekonomik i shoqërisë. Kuptohet, kemi të bëjmë një shoqëri të traumatizuar në efekti koronavirusit. Kemi një shoqëri të tkurur dhe të mbyllur në shtëpi, e cila situatë sjell me vete jo vetëm mendimin tek smundja, po ndikimin e drejtë për drejtë edhe tek shëndeti mendor i njerëzve. Përgjegjësimi i shëndetit mendor kuptohet që ndikon negativisht dhe në shërimin e smundjes, pozitivisht në mbrojtjen nga përhapja virusit, po negativisht edhe në shërimin e smundjes, sepse faktori psikologjik është shumë i rëndësishëm në përballimin e situatës. Kuptohet, kjo situatë është shumë komplekse, nuk është e thjeshtë, nuk është situatë shëndetësore, është situatë psikologjike, është dhe situatë ekonomike. U bën rreth 40 ditë që shoqëria shqiptare është e përballur me një situatë të tillë dhe kuptohet që pasojat kanë filluar të duken qysh në këto momente të para. Jetojmë në një ekonomi të brisht, ku jo vetëm bizneset e vogla dhe të mesme, po edhe buxheti familjar i familjeve shqiptare në përgjithësi në mazhorancë është i pa konsoliduar. Kjo gjë e vështirëson akoma më shumë situatën. Në fakt, masat e marra synojnë kryesisht distancimin e individëve nga njëri tjetri. Gjë që ndikon edhe në sipërmarrje dhe në biznes, le të themi, sidomos tek ato biznese të cilat kërkojnë që të ketë një grumbullim, një përqendrim të njerëzve pranë për të zhvilluar ato procese, le të themi, në këto sipërmarrje. Distancimi si po ndikon, le të themi, në psikën e njerëzve gjithashtu, por dhe në ekonomi? Kuptohet që masat e marra kanë ndikuar pozitivisht në frenimin e përhapjes së virusit. Pra, si shifet në parametrat që kemi, Shqipëria dhe komuniteti i njerëzve shqiptar të brenda vendit tonë është disi më i mbrojtur për sa i përket përhapjes së koronavirusit. Por, do të themi dhe anën tjetër të medaljes, shtrëngimi ekstrem i këtyre masave, ndërprerja totale e aktiviteteve, ka sjellë jo vetëm atë që thash pak më parë, një depresion ose një shëndet të dobësuar psikologjik, po ka nxjerrë në pa edhe dobësimin e ekonomisë, ose prologun e një krize ndoshta të ardhshme, sepse mbyllja e njerëzve do të thotë mbyllja aktiviteteve prodhuese. Mbyllja aktiviteteve prodhuese do të thotë që s'kemi fuqi punëtore në punë, njerëz të angazhuar me punë. Mungesa e njerëzve të angazhuar me punë pushkaton konsumatorin, se këta njerëz duke pas më pak të ardhurat do blejnë më pak produkte. A do mund ta përballojmë gjatë këtë situatë?
Le të themi, është kryesisht në varësi të njerëzve, të individve, mundësive tyre, apo është sistemin përgjithësi, qeverisja, institucionet, cilët duhet ofrojnë një suport për kapërcimin e kësaj situate, sa do e mundur tjetë, sa do e gjatë tjetë ajo? Tashi, duhet bërë harmonizimi edhe i qeverisjes, edhe i masave të marra nga qeveria, edhe i mundësive të komunitetit dhe i krijimi kushteve minimale, se nuk mund të flasim për kushte normale, minimumi i kushteve për të rifiluar jeta. Por, duhet kemi parasysh që kemi të bëjmë me diçka komplekse, se rifilimi jetës duhet filloj me angazhimin shoqëror. Dhe përsa i përket këtyre 40 ditëve për hir të zvërtetës, duhet themi që e gjithë kjo betejë është angazhuar në pak duar, ose në një komunitet të mbyllur pa pjesëmarrjen masive të qytetarëve shqiptarë. Qytetarë shqiptarë, dakor, do të marrin indikacionet në përmjet ekraneve, në përmjet spoteve, por ato do të jenë elementi aktivi daljes nga kriza, sepse dalja nga kriza kërkon një loj bindi, një loj optimizmi, një loj besimi në rifilimin e jetës dhe të aktivitetit, se shoqëria njerëzore është vanë provë me dhjetat, mos e me qindra herë në situatët të tila. Po gjithmonë rinjëritja, gjithmonë rinjallja, filon nga rinjallja psikologjisë, dhe për hirë të vërtetës kemi një psikologji të rënduar të njerëzit. Njerëzit janë këthyrë në element pasiv, në element që shikojnë vetëm oraret e liridaljes, në njerëz që shikojnë nga ekranet e televizorve që për hirë të vërtetës vetëm japin ditët e qametit që pokalon shoqëria shqiptare dhe më gjërë, por konkretisht nuk shohim diçka se si do dilet nga kjo krizë, se kush do jenë masat, kush do jenë hapat, kush do jetë momenti i ringjalljes, kush do jenë politikat që do t'i afrohen komunitetit, do t'i afrohen shoqërisë, do t'i afrohen individit, për të dalë dhe për të filluar i ndërtimin e jetës, se gjithmonë mas çdo situatë të tillë ka një moment kthese, dhe ky moment kthese do të filloj në mentalitetin e njerëzve, në botën shpirtërore të tyre, e cila, për hir të vërtetës, do të vinë duke ngjallur besimin në atë që do t'i përshkruhet se ç'do të ndodhë nesër, çfarë do të bëjmë. Unë e kuptoj që situata për ta parashikuar eksaktësisht është e vështirë, por sidoqoftë, Shqipëria ka njerëz të aftë, ka ekspertë të gjitha fushave që për hirë të vërtetës po kontribojnë jo vetëm në zhvillimin e Shqipërisë, po kontribojnë edhe në botë me personalitetet konsoliduara, kështu që unë mendoj një ndryshimi panoramës me mënyrën e daljes nga kjo situatë, me projektet e reja të zhvillimit, duhet të jetë ajo që do të sjellë ndryshimin e opinionit, do të sjellë ndryshimin e besimit, dhe për mendimin tim, masat e për ndryshimin e situatës duhet të fillojnë që nga përkraje që të jepet elementit ekonomik që punëson njerës. Që duhet të them me këte? Duhet në bështet biznesi i vogël, duhet në bështet biznesi i mesëm, sepse këta janë bizneset që punësojnë më shumë njerës. Pra bizneset që kryojnë konsumatorin, kryimi konsumatorit rritë merkaton, rritë tregun, nevojët e tregun... Zotë Gërëja, ekonomia, nëse hedhim një vështrim në ekonominë shqiptare, ajo është thelësisht e bazuar struktura e saj tek biznesi i vogël. Mbështetja që ka marrë biznesi i vogël të kohë, tek biznesi i vogël dhe tek të vetë punësuarit, janë të shumë të Shqipëri. Shqipëria është një ndër vendet që ka më shumë të vetë punësuar krahasimisht me vendet e tjera. Si e shikoni, a ka marrë mbështetjen e duhur biznesi i vogël dhe të punësuarit? Sipas gjithë teorive të zhvillimit të biznesit, nga i vogli ke i malli, të gjithë bizneset ka nevoj për klimë, kështu quhet në gjuhën ekonomike, klima e biznesit. Klima e biznesit fillon, jo vetëm ke terreni, ose ke ajo si përfaqa e një dyqani, e një markato, ose e një punishte. Po fillon që ke mardhënit që këj biznes ka me shtetin, që fillon duke fillu që ke sistemi taksativ, kryimi kushteve të nevojshme, kryimi situatës favorshme për levizën e njerëzve, kryimi ambjenteve të pastara dhe të higjenike, por edhe në mardhënit me sistemin taksativ në bitë gjitha, plus edhe me sistemin financiar. Këta e biznesi që për hirë të vërtetës kanë bjetuar me sakrifizat mëna, dhe këto ka nevoj, si për ndimën e sistemit financiar, ashtu edhe për ndimën e sistemit
të shtetit. Pra për këtë moment duhet kemi mendoj që duhet kemi për një përmirësim rrënjësor të klimës, duke filluar që nga sistemi taksativ për kraha me mikrokredi e këtyre bizneseve të vegjël, të filluar edhe e përmirësimi i klimës të frekuentimit të tyre, ke frekuenca e frekuentimit, pra të fillojnë njerëzit televizin, natyrisht në masa strikte, duke ruajtur distancën, duke ruajtur kushtet e higjienës, sepse në fund funit kjo periudhë që kaluam shërbeu edhe një lloj edukate, ka ndryshuar në një farë mënyrë jetesën e njerëzve, sidomos jetesën sanitare, raportin me pastërtinë, me higjienën, raportin me shëndetin. Kështu që nëse respektohen këto masa, krijohen prurje të klientëve tek biznesi i vogël, unë mendoj që këto do jenë shkëndijat e para. Por duhet të kemi edhe një gjë tjetër, që kemi një situatë jashtëzakonisht vështirë, sepse kemi pasur dy tërmete rradhazi. Ka qenë tërmeti i tokës, dhe më terremoto që i thënë italianët, që tronditi jo pak mentalitetin e njerëzve, sidomos në zonat e dëmtuara, tronditi jo pak ekonominë, solli jo pak dëme në ekonomi shqiptare. Po edhe ky tërmeti i pandemisë në psikologji dhe në ekonomi ka qenë shumë i rëndë. Prandaj në kushtet të tilla duhet një sforcim i madh, duhet një mobilizim total. Që të thoja, mobilizimi duhet të fillojë që nga mendjet më të mira që ka ky vend. Ka ardhur koha që të thritën në skenë më shumë specialista. Nuk ka nevojë krizat, sidomos nuk ka nevojë për yesmen. Nuk kanë nevojë për njerëz besnik ose politik. Ka nevojë për njerëz që duan vendin e tyre, duan popullin e tyre, ka nevojë për njerëz që janë taft të kontribuojnë për vendin e tyre, që i kanë kapacitetet e nevojshme, dhe njerëz të tillë ka plot. Pra, nëse unë të bëja një apel për qeverinë në këto momente, do të ishte afroj sa më shumë specialista, t'i krijojmë mundësinë këtyre njerëzve, sepse apeli qytetar mendoj që do të ketë një efekt jashtëzakonshëm. Ka shumë njerëz që rrinë duar lidhur, shikojnë situatën, mendojnë në mendjen e tyre variante, mundësira, projekte se si mund të dilet, po nuk janë gjendje të flasin, nuk janë gjendje për të shprehur mendimet e tyre. Unë mendoj që ka ardhur koha që për të dalë nga kjo situatë duhet mobilizuar ato mendjet e mençura të këtij vendi, që nuk janë pak. Duhet mobilizuar të gjitha fuqitë. Është e pafalshme që shoqëria civile, do të thonë shteti po lëviz me format e veta. Po duhet lëvizë shoqëria civile, duhet lëvizin aktivistët, duhet lëvizin njerëzit. Ja unë shoh këtu në qytetin e Durrësit, është një koncert lëvizës i organizuar nga njerëz më të vërtet që duan në qytetin e Durrësit, duan qytetarët e Durrësit, dhe me ato mundësitë e pakta që kanë krijojnë një atmosferë sadopak moralizuese, një atmosferë sa do pak për cilën e kësaj krize, këti depresioni. Por ama, këta japin impact. Po dhe shëqëria civile duhet fund, duhet përfshirë në përmisimin e situatës. Sepse është i forës që është zakonisht e madhe. Ma bitë mungesa e prezencës kërë gjithë kuqë, nuk e shikoj e skërkuni. Pra, në gjatë gjithë që kur kam qenë, dhe më dhënë në shkollë fillore dhe i tani, kemi mësuar dhe gjuar që kërë gjithë kuqë gjendet kudo, ku janë fatkejësit njërzore, ku ka nevoj për ndima, ati ku njërzit presin, ku përveç zotit shikojnë edhe durte njërzve që kanë mundësira për t'i ndimuar. Mësarëm, ne jemi kombi në Terezës, jemi kombi shejtores madhe, e cila u konfirmua si e tilë, duke ndimuar njërzit në nevoj. Dhe mësarëm që një kombi tilë, me shpirtin e gonë që bëja gjirë, me shpirtin e nën Terezës, ka prodhuar një simfoni, një hymn njërzor të jashtëzakonshëm në gjitha situatët, ne e pamë dhe tek tërmeti, pa shofim dhe në këto ditë. Pra, mendoj që kjo është një fuqi, një potenciali madhë për ingritjen. Aktivizimi sa më shumë njërzve që janë të mundur për të ndimuar shoqërinë në këtë periud, mendoj që do tjetë një pozitivitet i jashtëzakonshëm. Këto nuk janë gjëra që kapsulohen, mbyllen në një rreth të kusht njerëzish. Por, këta e njëra që problemi është i gjithë shoqërisë, nuk është i qeverisë shqiptare, as i kryeministit, as i prezidentit, as i opozitës, është i gjithë komunitetit shqiptarë, të gjithë janë halë, dhe kur të gjithë kanë të njëjtin halë, të gjithë janë të interesuar
për ta zgjidhur. Dhe përderisa kemi këtë lloj karburanti të interesit të përgjithshëm shoqëror për ta ndryshuar situatën, për të dalë nga kjo gjendje e përsërisë edhe një herë, jo me duke rebeluar, po duke qëndruar strikt masave të mbrojtjes për mos përhapjen e virusit, por në ato vende ku mundet të rrjedhë mundësia për të përmirësuar ose për të aktivizuar sadopak ekonominë, duhet të hapen rubinetat. Duhet të hapen rubinetat dhe duhet të krijohet klimë e favorshme këtyre bizneseve për të filluar frymarrjen. Sepse nuk kemi vetëm të smur që marrim pompë oksigjenin në gojë. Kemi edhe një ekonomi që ka nevojë për oksigjen. E qartë. Sepse në klimën e kësaj ekonomie, në atmosferën e kësaj ekonomie do të jetojnë dhe do të ndryshojnë njerëzit. Pa diskutim, sa i përket njerëzve, njerëzit janë konsumatorë gjithashtu. Sa të lidhur janë konsumatorët shqiptar me bizneset e vogla shqiptare, kryesisht ato prodhuese sot në Shqipëri? Unë mendoj që majoranca e interesave të konsumatorëve shqiptar është me bizneset e vendit. Sepse edhe transferimi i shërbimeve që mund vinë nga bizneset e huaja, ushqimet, veshmathjet, lënda parë, ose dhe produktet të tjera të nevojshme për jetën e përditshme, kalojnë në përfiltrat prapë bizneseve të vogla shqiptare. Konsumatori është konsumator, ka kontakt me dyqanin, me supermarketin, me një big marketa, me njësi më të vogla. Nuk ka kontakt direkt me njësitë e mëdha. Dhe krijimi i atmosfere, komunikimi me këta do të krijojë atë që ne do të... Po këtu duhet një politikë jashtëzakonisht e kujdesshme. Pse? Pashi si shpa i shikojmë gjithë kombet në radhë parë për interesohen për vëndin e tyre, vetën e tyre. Do të jemi qikë ma patriot. Ne jemi një vend me bujësi. Kemi bujë, kemi prodhusë. Po mos arrëm që produktet e prodhuesve tonë po kalbenarave, kemi ndjek në për emisionet televizive, duhet bëj një politik proteksioniste, që produktet shqiptare të jenë të bushin tregun, duhet bëj një politik, si të thush, marketingu e fëqishme dhe nga ekranët e televizorve. Pra ka ardhur momenti që të edukohet konsumatori shqiptar për të blerë produkte shqiptare, ka ardhur momenti që të edukohet konsumatori shqiptar pikërisht për këtë? Absolutisht që po, sepse në fund fundit, pavarësisht nga prapambetja në mentalitet dhe prapambetja në teknologji, produktet shqiptare po ecin. Përderisa ne jemi një vend që eksportojmë, produktet tona të bujësore shkojnë deri në Poloni, shkojnë deri në Çeki, shkojnë deri në Rusi, madje në Ukrainë. Atëherë kjo tregon që ne kemi filluar të rrisim standardet dhe kemi filluar të hapim tregjet. Atëherë këto janë tregjet e njerëzve tanë, sa më shumë të rrisim eksportet, aq më shumë njerëz të punësuar do të kemi, aq më shumë do të japim një dorë me rritjen e prodhimit bujësor, do të japim një dorë edhe agroindustrisë, që agroindustria në fund fundit është bazë e zhvillimit një turizmi elitar dhe i turizmi zakonshëm ndoshta. Po dhe industria turizmit në një vend që ka një bregdet, një rivjerë të mrekullueshme dhe me investimet që janë bërë kohët e fundit ka kriju kondicione edhe për turizmin elitar, është një shtys tjetër që i jepet. Pra, ne kemi nevoj për ajer, kemi nevoj për një ventilim të ekonomis, kemi nevoj për oksigenimin e ekonomis, ashtu si ka nevoj ato të smurë që unë i rojë shërim sa më të shpejt, duke besuar dhe në Zotë, sepse është aji që i bënë mregullinat dhe unë besoj që Zotit do të vejë dorë dhe të shpëtoj këtë komë që ka vujtë ka shumë gjatë gjithë historisë. Nga kjo gjendje në cilën është, unë mendoj që ringritja do të filloj, por kushtë të domosdoshëm unë shikoj ringritjen morale. Do të ngrihet morali ke njerëzit. Morali ke njerëzit ngrihet vetëm kur ata e ndjen veten që dhe ata mund t'japin kontributin e tyre, duke fillu që nga zbatimi i masave rigoroze që të mos infektojnë njerës për tjerë, mos hapin virusin, po dhe diri ke marja e masave të tjera që ata tjenë element të zhvillimit ekonomis, element fillimit të frymarrjes ekonomis, element të qelizave të zhvillimit që pak nga pak të fillin t'japin frymarrje e këti vendi. Natyrisht,
atmosfera kryesore, klima kryesore e ka qeveria shqiptare, e cila për mendimin tim duhet rregulloj klimën e biznesit, të krijoj politika favorizuese për kryesisht për bizneset e vogla dhe të mesme dhe për gjithë elementet e zhvillimit të këtij vendi, duke filluar që nga ato tregtar, turistik, prodhues dhe deri tek ato eksportues. Në fakt jetoni në një qytet i cili është, le të themi, kryeqyteti i turizmit shqiptar. Turizmi një sektor i cili pa diskutim që në këtë moment ka nevojë për konsumatorët e vet, për turistët. Ndoshta turistin shqiptar do ta shohim në plazhet e Durrësit, Dërmiut, Vlorës, Shkodrës etj etj. Mendoni se është ky një çelës, le të themi, për rikthimin e këtij sektori kaq të rëndësishëm? Tash edhe turizmi si gjithë sektorët e tjerë është i goditur. Ne nuk do të pretendojmë që do të kemi prezencën e turistëve të huaj në ato baza që i kemi pas. Aq më tepër që të paktën nga informacionet që kemi me distancën e çadrave të plazhit, me distancën e personave, do të kemi kapacitete pak më të, do të thonë, do kemi kapacitete më të vogla për prezencën e njerëzve. Por sidoqoftë duhet me fillu me ecë dhe mendoj që shqiptarët pushimet do t'i kalojnë në Shqipëri, pjesa ndërmuese. Dhe ne kemi vende jashtëzakonisht të gatshme për ta pritur këtë lloj turizmi, aq më tepër që janë vende, po të marrim për shembull vende si janë, po kalojmë ke vendet bregdetare. Në Divjak për shembull s'ka asnjë infektuar me koronavirus. Në Himar, në Saran, në këto vendet e jugut, në Rivjerën Shqiptare s'ka asnjë infektuar. Këto janë parametra garancie për turizmin e ardhshëm, që për hir të vërtetës është popullor jo vetëm aty, por është popullor në mënyrë masive edhe nga shqiptarët. Pra, do të kërkohet kjo, sidomos mas kësaj traume të madhe psikologjike. Njerëzit do kenë nevojë për ajër, do kenë nevojë për oksigjen, do kenë nevojë për marrëdhënie me njëri tjetrin, do kenë nevojë mbi të gjitha për marrëdhënie me natyrën. Sepse po të shikosh, në mendjen e njerëzve kanë filluar të trokasin mendime të ndryshme. Njerëzit kanë filluar ta kuptojnë që natyra bën pa njeriu. Njeriu s'bën pa natyrën. Prandaj kam filluar ta kuptoj që duhet kujdesen më shumë. Nuk duhet ta shkatërroj natyrën, sepse ajo është burimi i jetesës. Njerëzit kanë filluar të kuptojnë që ka nevojë për solidaritetin, për marrëdhënien njerëzore. Njerëzit kanë filluar ta kuptojnë që jemi të gjithë ekuipazhi një anije të madhe. E qartë, zotë Gorea, në fakt të vjen keq që duhet ndodhi situata të tilla për të ndërgjegjësuar më shumë njerëzit rreth kësaj nevoje, nevojës për solidarizim, për të qenë më pranë njëri tjetrit. Unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes për me ne, ishte kënaqësi. Dhe unë ju falenderoj për mundësinë që më dhatë për të kontribuar sa do pak dhe unë në përmisimin e këtyre gjërave. Ju falenderoj, ishte ky fundi i emisionit për të folë për ditën e sotme. Ne do të shihemi sërish nesër në orën 7:00. Qëndroni me programet e televizionit Scan. Deri nesër, mirupafshim.